po u rikthyem në show programin e juaj Odeon, sigurisht sonte e kemi bua një farë lojë ndryshimi që në fillem. Për shkak të interesimit të matë të kandidatve për audicion në Odeon, sonte kemi vendosë t'ja kushtojmë një pjesë kogja të madhe të këti show programit. Po e shoh që Agja Salet qenë ka pozicionu në vendin e vetë si antar ose kryetari juris. Kryetari juris, gjithashtu edhe Lorën e kemi pranë zëtri. Antare. Po, mirë po, për më ju bashkan gjitë, unë juris ndëruar, unë eftoj Valbonën me urheq këtë proces ose këtë procedur të audicionit. Në nduar trukitjet e juaja, eftoj Valbonën. Valbona? Eja Valbona? Mirë mbrëma shikues të nderuar, jemi këtu në emisionin më të ri, emisionin Kallëzoj e Vetën. Në këtë emision apo audicion, do të kemi jurin ton të mrekullueshme, Miri e Braa këngëtarën ton. Një duar të rëkitja. Po ashtë dhe Lora Brahën këngëtarën ton të mirë njohur. Dhe Sarion, kompozitorin ton të madh. Faleminderit. Atëherë, kjo dhe në të mbërë, juris të vëshuar, kandidatët. Faleminderit. Oha. Agja Salet. Fal me bach. Apo fillojmë? Valbona, apo na i thirë kandidatët? Hajde, ftojmë me kandidatë, isha valla i mirë. Bëtreme shumë e mirë që bëtë gjithfidale, hajde, hajde. Tore marë kërë. Hajde, zemi gjithfidale, kina me kërë kërë që bëtë e një mirë, ollët. Për gjithfidale, dhe nëse dhe valot. Hajde gjithfidale, të më dreshë kytë një herë. E tomë, tomë të dreshë. Hani çaj çaj çaj, hani bir yürü ya. Çaj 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 gibi put. Çiçi kini lanen babe çiçi ne te bacina lan. Bacina lan esap ya ha çuropa ta çapo bori çapo bori çapo çapo. Vet smajte po mahan. E hop çita. Bol bol. Ti ja je mirë. Apo rrita. Si vandomi. Oh. Mos ma ngus gjith fidane se si ta kaj në në shuplaka të pyti të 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 Mirë mrama, mirë se erdhe të ju lutem prezentohuni edhe nga të regoni që ka jeni ju dy mes vete. Fol më treme tash se përthu gjavitis për leme, fol ka zhef tyre të tane që tash. Fol bërë ti, po jeti burja jo. Unë jem burja, ma bëllë buri ka fol tash ti se përthu gjavitis nuk për fol tash koja nërë. Fajde, jetë ja dikon. Fol buri jem gjithi dori gjithi. Unë jem gjaviti, kjo është zemra jeme, o gjithi donja jeme martu me që 30 vjeta, mo kalzona që ti shumë për shtatë bja për shesat, për shtatë që mene si zemra. Pa shumë bukur po duke. Si me konë për një në one. Kalim, dhe ke që shtu në thoi pasha shpirti në jones, kre që shtu në thoi shnet, i shala për plos, tom dhe që i fyti ta. Dhe të përkullës të shpia, vlovi, ja përkullës të emision, për taj i budolla shka je. Aja jo, po pak kashirë. Mo të reme për kalzevi që ka kurina martu e me këto, apo dina to trimbulina që jenë me këtyre kështu? Trampolina! Trampolina që ashtu më të rame që neve në dëshkrona i hojna. Trampolina, të përti që me këtyre kështu? Po, trampolina. Këm kumë një nërë, jem kënoq me këto. Se vesh këm hypu në bakë, thesha, hopa, hopa, një e dopa me këto. Një herë këm pas me shku me breshi qenë në qitetë, të kisha pare me dollë me autobus. Veq e më hypë ty kje ka ba, veq e ka shfri barkun. Ta nuk pe shfri kese kur ti dha gjyrë Rusia ti në kampionat. Veq e ka shfri barkun, vëp, kur më ka gjuën shqitore ta njëri tha hoxha vita, shama dhe shqitore se pëta kojnë orën që tu, me ka dhe shqitore ja këm dhanë. Qështu këtheve tani? Motra kësojëm ka këthi, se dhe motra kësojëm ke qështu është, a jem ka këthi tani qitet me bashkëtu, vëp, drejtë e dhomë këm hije, pasha Apo e sprovani vjetën, apo në kalzoni, për shka i një ora, shka dëni me bohan? Për shi dva vija, me shka, shka, për shka, me shpro, me kalzu vjetën këtu. Shka me kalzu? Du shkalzoni gjës gjatë. A keni pregadit, diqka? Ka keni pregadit? Po bërë për atë pregadit, jera gjës po? Po më tremet pregadit, jena na, a po dëmë putërën me gjithë fidanën? Po, jo, jo. Po, zjarik. Jo, jo. Qa po dëmë i kalzëmëve, qa po dëmë i kalzëm, Hajni të bo, ma betës këmë të bo, hajde ma vëvjem! Hes me motre e mesin me tanë ati të shkin! Gjithfidale, këpës, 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 gjithfidale, tanë, tanë, bënë salat! Zëtri Gjavit, Gjavita, po, Gjavita, je Gjaviti ti, po, se... Gjavit, era par, dikush im ka thonë zëtri, u mërë në kajtë pasha shpirti në nërë, ja, ja, s'ki ne moj, po, zëtri Gjavit, zëtri Gjavit! Zoja,
A dini ju që keni hy më një audicion? Do me thonë, këtu keni ardhë, do të me performu diçka. A dini dhe ju që të audicion jenë full gjithë Fidania dhe Gjaviti? A dini? Zotri, Gjaviti dhe Zotri... Po, tre mështë patu që ato Zotri, se po ma qështë të pletrupi, që ka të kërku Gjavit, ka shashtë piti dhe... Zotri, i një orë një një jurim profesionale, lësh më të mirë. Dora, po atë diçka me pyet se... Tu folë, thash prit nalo në dëgjo se po të pyjtë krytari ju. Po ka humërista i plaki. Edhe mu po pëdohë këtë. A që tini me kesh? Po. Gjunaqis po bën humër në shmirin. Hajde, kalë gjene vetë. Mirë, na me qenësi na martu e ka dur fjalla me qenësi. Me qenësi? Me qenësi më durti ka të e lënën. Na me gjithë pidonën, të i na martu, i na martu pa dashëm. Edhe se kini pas qef me knu e shumë, kina pas shumë që me kon me dashëm, si do mos këtë prej e torti aty me kry e kështi me gjithë pidonën. A përgjim, a mos e kina pas rasin, edhe kur se akum futu nazën në ngisht, e përdojna me knu kongen, o ma ki gishti për unazë. Ma ki gishti për unazë? Po, se që gishti këto, po unazë a jo. Se që akum hu. Ani me rëndësi, motëra jebe në unazë, që akum shti, po me rëndësi. Që smorja. Që? Po. Që? Shtinja. Po t'ja shtinja me të rëndësi. A i nalëm dritën. Kullo. Në të shte, në një të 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 Zemra tona kur pajanda për e njëra tjetërën të ashuru. Shpotika se ki gjishti dhe dreqin e ki. Marte, shti dhja dvoglin. Ha? As dvoglis për janë të da. Me të ashti që to. Ja i kam gjishta të unik i kam. Ata që shti në dvoglin. Ani, a pe këndojmë kongën, pe këndojmë kongën, o ma ke gjishtin për unaz, basho për unaz. Gjishti dhe kësojna. Ma ke gjishtin për unaz atë qafes. Orkestre e imi gati, hajde, aga. Gjilfidane, rrë që ashtu motë që si në kanë që ishtu, o, për vetës. Gjilfidane, të edhi që të du. Gjavit, I love you. Ti të du ashtë qipë, ti të du, ti të mështë me bëhë. Te du, a. Sa li valë ka në katun, sa ljopë ka në sheher, që ashtë të du, Gjavit, i ti. Dole, të donë shumë. Po, që ashtu Gjilfidane? Edhe u ty të du. Po, që ashtu, më fali se nashta se kini pytë për flokat, kujta morë. E ku i ke marrë të fjallë? E kina prish një ambuli këto, kësebe që nkona ambulia, e kina bom ambulia, po. Dhe gjeni? Krejt, Gjaviti mi ka beru. Fën? Kini një zon të bukur. E kem? Tri lera të kini jo bashkë në ven. Me kam prish një lukë më bërë. Notat e modhe të moja i kini të voglja. Nuk i mësoj ke vlovi jem? E notat e voglja i kini të mëdhoja. Mëdhoja se me të njëfë shumë? Po distonani. Distonon pëse qashtu? Dhe kjo shkakton e ramje dë bloku dë bje termocentrali Kosovo. A kam i si me të këshqy vlovi jem që ke qaj e notat e voglja? Shqip kesh të folën e se këto a kam kryu në blerë i gënë e fildisht. Qa ke qaj e me gjitë dhe su? Intonativisht nuk keni qenë akord. Ashi, taj me kuptejt, po e vlovjam qështu. Po e vlovjam qështu, me kuptejt, unë e qa përthu qështu. Po veç e kam, unë e kam të përkëthujnë e për japonishtes. Po e kuptova vlovjam qështu, a për nërtha për dëmë. Gjavit. Shka dëmë e po Gjavit? Zëtri Gjavit. Po e më tërë? A keni noj, a keni pregadit diçka tjetër përveç kësa i kangës për mëna, që me thonë, mëna... Për mëna bindë, pak bindë. Po më tërë, po më tërë, po më tërë, gjithi dhe lëkazërë të me ekshë, që e kina e rëkjet e këtë Po, e kjela, kjela në... A kini, a? Po, a përdoj? Hajde zërë Gjilfidane. Hajde shka, më dhjem qashtu, hajde për të tonë, të rejsi kashtu. Po, ka gjatë si zhjek, në ka qënona. Ragetan ti, Gjilfidane, ja, si
Rëgjetak të psi Gjithë pitanja shumë seksi Rëgjetak të psi Qavi që jenë të psi Qeshtë që mëtë rëve Rëgjetak të psi Qavi që jenë të psi Rëgjetak të psi Rëgjetak të psi Qeshtë të psi Rëgjetak të psi Rëgjetak të psi Rënga viti jem, valla të jasal Rënga viti jem, valla të jasal Kale kale qilpi dhani, kale kale mera qita Kale kale qilpi dhani, kale kale mera qita Yelelele, uh yelelele, uh yelelele, lelelelele Le Faleminderit që merret si për ty me kalu. Po, edhe për mua kalane. Ta jam faleminderit. Bravo, faleminderit. Vallahi për mua skalani. Pse ne kalojmë apo do me bind edhe ty që kalojna? Apo do me bind? Do më bind? Apo do me bind? Haj. Na familjarisht me nën, me babën, me motër, me teza këtë muzikon ta jena. Apo do me ta thirr vllovin e vogël ku natin e kësajna, apo do? Merre merre. Xhemshit, haj. Xhemshit. Xhemshit. Haj Xhemshit. Ku Europa e ki, Europa e ki. Ku je Xhemshit të hozën? Që kjo është Xhemshit i motra jeme? Kunat, që shje, kunat? A që kjo është Xhemshit i vlavi oti bukina? Që kjo është Xhemshit i motra jeme, që kjo e daldisa tu heke? A ma hes po për njohan me ti mo? Po se kjo me nonën tjetër motra me, a i nona jonë po? Kjo me nonën tjetër. Hajde? Xhemshit, që nga ke pregazit qënë ta? Xhemshit, nga kina knuët të nalvojet. Kënë vlavi jam dishka përdashma për këna gjë që i jakja zorin, po motra jeme kamë. Hajde mo mbil dhe gjysh. Bumbo i lume mashala Që të vale të vale Gumbja nana që priti Djalin sot për me matu Bumbo i lume mashala Që të vale të vale Gumbja nana që priti Djalin sot për me matu Që të vale të përtoj I një nusë në hapoj Vjen të poni Vjen të poni qitë njëja Kënset pushka dhe altia Gjitë në valë të përdoj I një nusja në hapoj Vjen të poni qitë njëja Kënset pushka dhe altia Bravo, qe, qe Ate ki në kohë! Ate ki në kohë! Ate ki në kohë, dhe nëmë kam zë drejtë! Jo! E, mërë! Mërë! Rënë, ja kjeqe! Që këja u zbordhë i ftyren juve! Nërë, mërë në zbordhë dhe në unitë anë tonë, ashtë kërë përë palo më të leka! Bravo! Urime, urime, suksese! Nusën ta këna këndu! Suksese! Vazhdojmë! Gjemshit, gjemshit! Gjemshit, gjemshit!